Mirëmbrëma, mirë se vini në program krizës së koronavirusit. Ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Së pari lajmet. Në rreth gjysmën e shteteve amerikane, duke filluar me Texasin dhe Georgian, njerëzit kanë filluar të dalin nga mbyllja, ndërsa Kalifornia dhe New Yorku po e mbajnë në fuqi mbylljen e bizneseve dhe kufizimet e tjera për koronavirusin. Texasi filloi një rihapje me faza të bizneseve. Restorantet, dyqanet e shitjeve me pakicë dhe qendrat tregtare janë lejuar të hapen me kapacitet 25%. Një fazë e dytë është planifikuar për 18 maj, nëse nivelet e infeksionit vazhdojnë të bien. Të dhënat e Departamentit Amerikan të Punës këtë javë treguan se rreth 30 milion amerikanë kanë kërkuar pagesë papunësie që nga 21 marsi. Presidenti Donald Trump, i cili ishte mbyllur në shtëpinë e bardhë me javë të tëra, shkoi të martën me helikopter në vend pushimin presidencial Camp David për një fundjavë larg Washingtonit. Ai u tha gazetarëve se do të praktikonte distancimin fizik dhe se planifikonte një fundjavë pune që do të përfshinte telefonata me udhëheqës të huaj. Agjencia Amerikane e Ushqimit dhe Barnave do të lejojë përmes një procedure urgjente përdorimin e ilaçit eksperimental remdesivir për të trajtuar pacientët me koronavirus. Presidenti Donald Trump e dha lajmin të premten në shtëpinë e bardhë. Remdesivir është një ilaç eksperimental antiviral prodhuar nga kompania farmaceutike Gilead Sciences, që fillimisht u krijuar për të luftuar Ebolën. Presidenti Donald Trump njoftoi se FDA ka miratuar përdorimin e saj urgjent për të trajtuar COVID-19. Është shumë premtues. Kemi punuar me Agjencinë e Barnave, Institutin e Shëndetit dhe Gilead që ta realizojmë sa më shpejt përdorimin e tij. Rezultatet paraprake treguan se remdesiviri i ndihmon pacientët të marrin veten 4 ditë më shpejt mesatarisht. Është shumë e rëndësishme për disa arsye. Së pari tregon se mundemi të ndikojmë tek trajektoria e sëmundjes për më të rrezikuarit, dhe së dyti na ndihmon të drejtojmë burimet më mirë për spitalet, shtratet, uniformat, maskat, mjekët, infermierët, që mund të mbrojmë më të rrezikuarit. Shefi ekzekutiv i Gileadit po dhuron 1.5 milion doza dhe po punon me qeverinë për t'ia dërguar pacientëve në nevojë. Më herët, Agjencia e Barnave miratoi me përshpejtim përdorimin e ilaçit të malarias hidroksiklorokin për të luftuar virusin, por pastaj paralajmëroi kundër përdorimit jashtë spitalit apo provave klinike, pas njoftimeve për probleme serioze zemre tek pacientët. Në mungesë të trajtimeve të tjera, punonjësit e shëndetësisë ka gjasa ta konsiderojnë remdesivirin veçanërisht për rastet e rënda. Remdesivir dhe autorizimi për përdorimin e tij urgjent nuk është sinjal për 85% të sëmurëve që mund ta kalojnë në shtëpi. Është për ata që janë rënd dhe prandaj u miratua përdorimi me urgjencë. Lajm tjetër i rëndësishëm nga shtëpia e bardhë, rikthimi i konferencave nga sekretarja e shtypit. Nuk do t'ju gënjej kurrë, ju premtoj. Ne do të vazhdojmë të mbajmë konferenca për shtyp. Do t'ju njoftoj për kohën, por do të vazhdojmë. Shtëpia e bardhë njoftoi se zyrtari kryesor shëndetësor i vendit, Anthony Fauci, nuk do të dëshmojë javën tjetër përpara një komisioni të Kongresit i cili planifikon të shqyrtojë përgjigjen e administratës Trump ndaj pandemisë së koronavirusit. Shtëpia e bardhë tha se është kundërproduktive që individët e përfshirë në punën për t'u përgjigjur pandemisë të dëshmojnë në Kongres. Dëshmia e Dr. Fauci u kërkuar nga një nën-komision i dhomës së përfaqësuesve për caktimin e fondeve që merret maj. Dr. Fauci, drejtori i Institutit Kombëtar të Alergjive dhe Sëmundjeve Infektive, është një nga ekspertët kryesorë që po ndihmon shtëpinë e bardhë në përgjigjen e saj ndaj koronavirusit. Vaksina kundër koronavirusit mund të kërkojë deri në 18 muaj kohë të futet në përdorim. Ndërkohë shkencëtarët në Britani po përpiqen të identifikojnë mënyra të tjera për të luftuar virusin tek personat e infektuar. Në Oxford, një ekip shkencor po përpiqet të gjejë një kurë kundër COVID-19-s.
Në një laborator në periferi të Oxfordit, një ekip kërkimor operon si grup gjuetarësh në gjurmë të një kure kundër Covidit me ndihmën e inteligjencës artificiale. Aktualisht ata po analizojnë një katalog me 12.000 kimikate për të parë si reagon virusi ndaj tyre. Nëse eksperimenti rezulton në ngjyrë blu të thellë, kjo tregon se kanë identifikuar një kimikat që mund të ofrojë shpresa. Medikamentet që ata analizojnë kanë marrë aprovim për përdorim kundër sëmundjeve të tjera dhe për modifikim kundër koronavirusit. Kjo nënkupton që shkencëtarët mund të shmangin provat klinike. There's a lot to learn and the fastest we can Duhet të mësojmë shumë gjëra. Mënyra më e shpejtë për të mësuar është duke analizuar proteinat e veçanta për të zbuluar se cila është proteina që do të reagojë ndaj ilaçeve kundër COVID-19-s. Deri tani provat me mjekime antivirale nuk kanë ofruar shpresa, por shkencëtarët britanik në këtë laborator kanë bindjen se një mjekim i zhvilluar për një sëmundje krejt tjetër mund të ketë thjesht rastësisht përbërjen e duhur kimike që lufton koronavirusin. Në këtë mision, shkencëtarët i ndihmon mikroskopi më i fuqishëm në Britani, i njohur si burimi i dritës së diamantit. And what we are trying to do in all drug discovery projects is to find... Po përpiqemi të identifikojmë një përzierje kimikatesh që kur ta përdorim tek pacienti të arrijë të ndalë reaksionin biologjik që shkakton virusi. Më parë procesi i identifikimit të ilaçeve të reja kërkonte 1 dekadë, por situata e krijuar nga pandemia dhe mungesa e një vaksine i ka dhënë hov novacionit. Autoritetet kanë reaguar duke eliminuar pengesa burokratike. Në këtë mënyrë u kanë hapur rrugën kërkimeve që mund të rezultojnë në kura dhe trajtime të reja, të vëna në zbatim në kohë rekord. Zakonisht prodhuesit e madrave të kërkesës së lartë shohin rritje të ardhurave, por fermerët amerikanë të derrave po përpiqen të mbijetojnë edhe pse shumë njerëz kërkojnë mishin e tyre të preferuar. Pandemia ka krijuar probleme për prodhuesit amerikanë të mishit, duke shkaktuar dëme si për konsumatorët, ashtu edhe për industrinë në fjalë. Kjo ka bërë që presidenti Trump të urdhërojë ndërhyrjen e qeverisë federale tek kjo industri. Në një kohë kur mes amerikanëve po shtohet shqetësimi i lidhur me kocën dhe disponueshmërinë e mishit nëpër dyqane, prodhuesi i mishit të derrit në Illinois, Brian Duncan, është i shqetësuar rreth mbijetesës së fermës së tij në atë që e quajnë tsunami ekonomik. Tregu ka rënë në humner gjatë 2 javëve të fundit, çmimi i derrave në fermën tonë ka rënë 50%. Zoti Duncan foli me Skype për Zërin e Amerikës. Ai thotë se po humbet para për çdo derë që tregton. Çdo derë që tregtohet i shkakton fermës humbje prej $60 deri $70 për kokë, kur nuk kanë parë një situatë kaq të rëndë. Rënja e çmimit ka ardhur si rezultat i rënjes së kërkesës si nga brenda ashtu dhe nga jashtë, ndërsa kufizimet nga pandemia kanë mbyllur restorante dhe shërbimet të ushqimit të shpejtë. Ndërsa kërkesa e konsumatorit për mish derri është e lartë, kërkesa komerciale është zvogëluar. Një tjetër faktor i rëndësishëm është edhe përhapja e virusit në fabrikat e përpunimit të mishit, duke detyruar pezullimin e disa operacioneve dhe reduktimin e kapaciteteve të therturave në shkallë kombëtare. Nuk po mbyllet çdo fabrikë e paketimit në vend, por është lokalizuar, duke dërguar bagtit nga një thertore tek tjetra. Kjo do të shkaktojë ndërprerje. Situata mund të mos jetësohet për pak kohë. Analisti Carl Setzer nuk parashikon rritje dramatike të çmimit të derrave, madje edhe pasi të rifillojnë punën fabrika që pezulluan operacionet nga COVID-19. Tregu do të jetë i vakët për pak kohë, thjesht pasi fabrikat e paketimit nuk do të shpejtojnë të blejnë kafshë të cilat nuk mund t'i bëjnë gati për treg në kohën e dur, pasi ata nuk do të jenë në gjendje ta bëjnë këtë. Rezultati duket si një paradoks. Supermarketet të paafta për të plotësuar kërkesat për mishderri, edhe pse fermerët e ndjejnë presionin ekonomik për të reduktuar numrin e bagtive. Po ulin çmimet, thot Ron Kindred, i cili ka një fermë derrash në Atlanta të shtetit Illinois, por ai ka në plan të rrisojë që përdoret si ushqim për bagtit. Me pak derra, do thot kërkesa më të vogla për ushqimin e tyre, gjë që ndikon tek çmimi i sojës dhe misrit. Duhet të kemi kërkesa për të nxjerrë fitime, ose përndryshe, çmimet do të vazhdojnë të bien. Kjo është ajo që kemi parë deri tani, ndërsa fabrikat e përpunimit të mishit të prekura nga virusi kanë shkurtuar apo pezulluar veprimtarit, duke patur ndikim të madh tek ne fermerët. Ai e sheh me entuziazëm urdhrin e presidentit Trump
për rihapjen e fabrikave të përpunimit të mishit të goditura nga virusi. Për ne fermerët është mirë që fabrikat e përpunimit të mishit të qëndrojnë të hapura. Mendoj se janë shqetësuar atë mundësisë për të ushqyer popullsinë në vend. Nëse mbyllen të gjitha fabrikat e mishit dhe mishi i paketuar nuk shkon nëpër dyqane, me çfarë do të ushqejë njerëzit? Do të kemi shqetësime të mëdha në vend, nëse njerëzit nuk do të mund të blejnë mishin me çmim të arsyeshëm. Amerikanët nuk janë mësuar me mungesat e ushqimeve, ndërsa vazhdon situata e pandemisë, zinxhiri i furnizimit nga ferma në tryezën e Bukës sa vjen të ndoset. Vazhdojmë me njoftimet të tjera. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, i ka dërguar kërkesë për opinion Komisionit të Venecias në lidhje me kompetencat e presidentit për shpërndarjen e kuvendit dhe për propozimin e mandatarit për kryeministër. Një ditë më parë, gjykata kushtetuese pezulloi dekretin e presidentit Hashim Thaçi për mandatarin e ri, votimi për të cilin ishte planifikuar për sot. Vëzhguesit thonë se vendimi shmangu krijimin e një situate ku vendi mund të kishte dy qeveri deri në vendimin përfundimtar të gjykatës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, ka dërguar kërkesë për opinion Komisionit të Venedikut në lidhje me kompetencat e presidentit të Kosovës në shpërndarjen e parlamentit dhe për propozimin e mandatarit për kryeministër të vendit, pas mocionit të suksesshëm të mosbesimit. Komisioni Evropian për Demokraci nëpërmjet ligjit që njihet si Komisioni i Venedikut është një trup këshillues me 62 anëtar i Këshillit të Evropës rreth çështjeve kushtetuese. I ngritur në vitin 1990, ai luan rol këshillues, por opinionet e tij nuk janë detyruese. Nëpërmjet një komunikate, qeveria e Kosovës tha se një opinion nga Komisioni i Venedikut do të shërbente në forcimin e demokracisë dhe të drejtës kushtetuese. Gjithashtu një vlerësim nga Komisioni do të kishte vlerë substanciale jo vetëm për Kosovën, por gjithashtu në mënyrë më të përgjithshme edhe për praktikën kushtetuese në të gjitha shtetet anëtare në Komision, thuhet në komunikat, duke nënvizuar se kjo është hera e parë që Kosova dërgon një kërkesë të tillë për opinion në Komisionin e Venedikut. Një ditë më parë, gjykata kushtetuese e Kosovës vendosi masën e përkohshme me të cilën pezullohet zbatimi i dekretit të presidentit Hashim Thaçi për mandatarin e ri për formimin e qeverisë së Kosovës. Vendimi i gjykatës pasoi kërkesën e lëvizjes vetëvendosje për vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit Thaçi, i cili njëkohësisht kërkoi nga gjykata dhe vendosjen e masës së përkohshme. Udhëheqësit e institucioneve dhe partive politike në Kosovë thanë se do të respektojnë në tërësi vendimin e gjykatës, e cila ka një afat deri më 29 maj për të vendosur rreth kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit. Vëzhguesit besojnë se vendimi mund të dalë më herët, duke pasur parasysh situatën në të cilën ndodhet Kosova. Florence Pahia nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë në një bisedë me Zërin e Amerikës përmes Skype-it se është e dhënshme që t'i kërkohet çdo herë gjykatës kushtetuese zgjidhjen e ngocjeve politike. Ai thotë se megjithatë është mirë që gjykata kushtetuese vendosi masën e përkohshme për të parandaluar, siç thotë ai, zhvillimet që mund të kishin pasojë të rënda për vendin. Realisht, unë e shoh se presidenti i Republikës është ngut pak kur ka vendosur që të mos pres lëvizje vetëvendosje për të përfunduar ose dorëzuar mandatarin ose refuzuar mandatarin. Pra, ngutia e presidentit ka shkaktuar edhe këtë. Presidenti ka mundur ta pyesë gjykatën kushtetuese për kohën që ka subjekti fitues që ta dorëzojë mandatarin. Në anën tjetër, konsideroj që kjo do të ishte arma kryesore që do të përdorë lëvizja vetëvendosje para dekretit të presidentit në gjykatë kushtetuese. Dhe gjykata kushtetuese mund ta rrezojë dekretin e presidentit për këtë arsye. Pra, për shkak të vonesë, për shkak të mospritjes realisht të lëvizjes vetëvendosje ose fituesit të zgjedhjeve që ta dorëzojë emrin. Zoti Spahia thotë se aktgjykimi i gjykatës kushtetuese pritet të krijojë hapësirën për zgjidhjen e situatës aktuale politike. Pra, aktgjykimi i gjykatës kushtetuese ka me vendos mbi meritat e çështjes dhe ka me thonë që si kushtetuta e parasheh një situatë të tillë. Normalisht që kjo duhet të shkoj dhe të tregoj gjithë frymën e kushtetutës e para dhe e dyta do ta tregoj gërmën e kushtetutës për çështje të tilla. Normalisht që partitë politike kanë mujt me evitu gjithë këtë proces, presidenti ka mujt me evitu gjithë këtë proces, edhe mos me ngarku gjykatën kushtetuese, po tash jemi para aktit të kryer dhe do ta presim vendimin e saj. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë që nga 25 marsi,
kur u votua mocioni mosbesimi ndaj qeverisë së kryeministit Albin Kurti, i cili kërkon që vendi të shkojë në zgjedhje të reja pas pandemisë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në Shqipëri u zbuluan edhe 7 raste të reja me COVID-19. Prej disa ditësh shifrat e epidemisë janë minimale dhe tani qytetarët e kanë kthyer vëmendjen nga ekonomia, e cila rrezikon të bjerë në recesion. Drejtuesi i Qendrës për Kërkime Ekonomike, Zef Preçi, thotë se është koha që qeveria të mbështesë prodhimin vendas. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Sa më shumë ulen shifrat e koronavirusit në Shqipëri, aq më tepër po rritet për ditë shqetësimi i qytetarëve për krizën ekonomike që u thellua nga tërmeti nëntorit dhe nga pandemia e marsit. Por drejtuesi i Qendrës për Kërkime Ekonomike, Zef Preçi, thotë se ekonomia shqiptare po vuan gjithashtu dhe probleme të mëparshme që lidhen me keqeverisjen, korrupsionin dhe paaftësinë e administratës publike. Ai thotë se tashmë që fitimet nga turizmi dhe prurjet nga emigrimi do të bien, qeveria duhet të mbështesë prodhimin vendas, sidomos atë bujqësor. Fokusimi tek prodhimi vendas, duke filluar me punimin e tokës, me shfrytëzimin e mundësive që ekzistojnë, kërkon të ndërtohen politikat posaçme për këtë qëllim, në mënyrë që gradualisht të kuptohet që nuk do të jetë as bota mas kësaj krize, do të jetë siç ka qenë më parë, do thotë që problemet që lidhen me globalizmin, që lidhen me marrëdhëniet midis vendeve, sa mos shkëmbime tregtare të tjerë, duhen parë në një optikë të re. Krahas nxitjes së prodhimit vendas, duhet mbështetur edhe punësimi dhe vetpunësimi familjar, thot ai. Rifillimi i punës pritet të jetë i vështirë, ndërhyrjet dhe ndihmat nevojiten të jenë të shpejta, por vonesat dhe paqartësitë rritin kostot e rimëkëmbjes dhe kthimin e ekonomisë në normalitet. Në këto kushte, thot zoti Preçi, Shqipëria ka nevojë për një marrëveshje të re me Fondin Monetar Ndërkombëtar, se riafrimi me të do t'i siguronte vendit një tranzicion të butë pas krizës. Mendoj që ka ardhur koha që Shqipëria të rikthehet në marrëveshje kuadër me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Kjo jo thjesht për faktin që borxhi publik po rrin nivele gati të pakontrollueshme, por edhe për faktin që qeveria ka nevojë të jetë në një mënyrë nën kontroll dhe të ketë më shumë transparencë sa takon aktivitetit të saj. Mos harrojmë që po përgatitemi për të hyrë në një vit zgjedhor dhe si rregull, siç ka ndodhur për fatkeq gjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë 30 viteve të fundit, në prag zgjedhjesh ka një lloj lëshimi të administratës, sidomos asaj fiskale, ka një rritje të korrupsionit dhe abuzimit me tendrat publik. Paketa ndihmëse gjatë pandemisë janë më shumë paketa sociale se sa mbështetje reale ndaj biznesit dhe ka paqartësi për fundin e tyre, mendojnë ekspertët e ekonomisë. Bizneset janë të paqarta për ecurinë e mëtejshme dhe paralajmërimet e Bankës Botërore për recesion në Ballkan janë një sinjal alarmi për qeverinë dhe bizneset që pas kapërcimit të vështirësive të ditës duhet kaluar në një strategji për rimëkëmbjen e ekonomisë dhe për rishikimin e problemeve të mbartura. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Liria e medias në Shqipëri ka pësuar një përkeqësim të vazhdueshëm sipas raportimeve të organizatave që mbrojnë të drejtat e gazetarëve. Paketës së ligjeve antishpifje të qeverisë që rrezikojnë të rrisin kontrollin e qeverisë mbi median online janë shtuar edhe 2 krizat e një pasnjëshme, ajo e tërmetit të 26 nëntorit dhe e koronavirusit. Ndërkohë përfaqësues të shumicës qeverisë i hedhin poshtë kritikat për një presion të shtuar ndaj medias. Nga Tirana njofton korrespondentja jon Mimoza Picari. Organizatat që mbrojnë të drejtat e gazetarëve në botë dhe në Shqipëri vërej një përkeqësim të lirisë së medias. Së fundi, reporterët pa kufje klasifikuan Shqipërinë në vendin e 84, 2 vende më poshtë se një vit më parë. Për zyrtarët e shumicës qeverisë, kjo nuk luan rol në lirinë e medias. Ata thonë se 7 vjet më parë, kur socialistët erdhën në qeverisje, Shqipëria ishte 20 vende më poshtë. Me shqetësim shihen dhe nismat e qeverisë përmes paketës antishpifje, të cilat rrezikojnë të rrisin censurën, thuhet në raport. Çështjeve të gangrenizuara të informalitetit në media dhe problemeve të tjera që lidhen kryesisht me mosmbulimin e çështjeve sociale të gazetarëve, ju janë mbishtuar edhe aspekte të tilla siç janë nismat e shumicës qeverisë që kryeson kryeministri Rama për të ashtuquajtur në paket antishpifje, të cilat në thelb nuk janë gjë tjetër veçse një përpjekje e institucioneve politike për të vendosur një kontroll mbi pushtetin e medias dhe mbi funksionimin plural të saj. Që prej një viti, komuniteti i gazetarëve dhe qeveria janë përballur ashpër për paketën antishpifje në lidhje me median online. Gazetarët thonë se ato japin atributet e gjykatës trupave administrative siç është Autoriteti i Medias Audiovizive. Në asnjë rast, kjo mazhorancë nuk ka miratuar ligje
apo ndryshime ligjore, siç është edhe kjo paketë e quajtur antishpifje, pa konsultimin dhe pa dakordësimin më parë të ndërkombëtarëve. Përveç se do pritet përgjigje nga ekspertët e Komisionit të Venecias, në të gjitha rastet deri në vendimarrje dhe miratimin përfundimtar, patjetër që nëse do ketë vend, do ketë dhe reflektim. Përfaqësues të komunitetit të gazetarëve në Shqipëri thonë se kanë hasur vështirësi në marrjen e informacionit nga institucionet, një shqetësim i vazhdueshëm i tyre, sidomos kur bëhet fjalë për vendime me sfond financiar. Gazetarët kanë të vështirë për marrjen e informacionit e kanë ndodhur shumë gjëra në kuptimin e ndryshimit të mënyrës së punës. Nga një anë është PR-i, nga një anë janë liderët e institucionet që janë bërë vetë media përmes rrjeteve sociale dhe nuk kanë nevojë për gazetarë për të ndërmjetësuar me publikun. Dhe në anën tjetër ka një përkeqësim të gradual dhe të vazhdueshëm të marrjes së informacioneve zyrtare. Një drejtë që e njeh ligji është një ligj mjaft i mirë, por që nuk zbatohet. Kriza e tërmetit të 26 nëntorit të vitit kaluar dhe ajo e COVID-19 e kanë përkeqësuar edhe më tej marrjen e informacionit nga institucionet, thon gazetarët. Pra në krizën që pasoi tërmetin e kemi parë kryeministrin që krahasoi gazetarët me qenë që lehin dhe t'i thot publikut vazhdimisht që mos besoni tek ata. Këto 6 javët e fundit, sa i përket asaj që ne kemi quajtur betejë me epideminë e COVID-19, në të vërtetë e kanë futur informacionin në karantinë. Gazetarët e kanë shumë të vështirë, në mos të them të pamundur, të verifikojnë informacionet që marrin vetëm nga një kanal, që është ai i qeverisë, në mënyrë të pavarur me burime të tjera. Zyrtarët nuk pajtohen me këto qëndrime kur thonë se asnjëherë më parë në media nuk ka patur një prani kaq të shtuar sa tani të specialistëve dhe analistëve. Por pandemia e COVID-19 përforcoi në media edhe një krizë të hershme të saj, ato financiare, pasi morën goditje bizneset mbi të cilat ato mbështeten. Neve duhet të jemi të ndershëm për diçka që shumica e kolegëve tanë nuk paguajnë në kohë. Është e pamundur që këtë ta konfirmosh për shkak sepse informaliteti i madh që është jo vetëm në ekonominë në vendin tonë, por në çdo fushë është e shtrirë edhe në media dhe ky është paradoksi më i madh, që do të thotë ti mund të referosh problematika, por nuk mund ta provosh asnjëherë, sepse kjo është mënyra se si operohet tek ne. Me çfarë shikoj dhe autoritetet janë shumë të kënaqura me këtë kaos, sepse kanë më lehtë që ta administrojnë gjendjen e komunitetit tonë. Dhe në këto kushte gazetarët vërejnë se ekziston mundësia e rritjes së ndikimit të pushtetit politik mbi atë mediatik. Analisti Lutfi Dervishi sheh disa probleme të hershme në funksionimin e medias në nivel industrie, që ka sjellë përpasojë dhe cënim të lirisë së saj. Ne shohim një përkeqësim të lirisë së medias edhe vetë brenda në kuptimin e autocensurës, sidomos në mediat private, ose shohim që përdorimin e mediave si instrument për të goditur kundërshtarët në biznes, konkurrentët në biznes, dhe duke përdorur median si një mburojë ose si një shqyt në varësi të interesave të ditës. Unioni i Gazetarëve Shqiptar mendon se gazetarët duhet të jenë pjesë e paketave të ndihmës së qeverisë me rastin e COVID-19, ndërsa zyrtarët thonë se në vijim do të ketë një shtjellim konkret të kësaj situate kritike. Komuniteti i gazetarëve është këmbgulës dhe thotë se ka ardhur koha për një diskutim të ri dhe të gjerë në media në lidhje me ringritjen e saj dhe mbrojtjen nga rreziku i nënshtrimit për shkak të krizave të njëpasnjëshme. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë. Përfaqësuesit e turizmit në Maltëzi nuk e përjashtojnë mundësinë që në fillim të korrikut të nisë sezoni turistik me klientë nga rajoni, njofton korrespondenti ynë Alis Salaj. Përfaqësuesit e turizmit në Maltëzi ende nuk kanë paraqitur ndonjë plan kohor për hapjen e mundshme të sezonit turistik pas pandemisë së koronavirusit. Megjithatë, përfaqësuesit vendor të organizatave turistike nuk e përjashtojnë mundësinë që në fillim të korrikut të nisë sezoni turistik me mysafirë nga rajoni. Shpresoj edhe mendoj se mi bindur që ne do të kemi sezon turistike, jo për t'ju dhënë shpresë, por nisëm nga ajo që ne kemi pas diku rreth 70-80% të mysafirëve nga regioni. Normal, nuk varet gjithë prej nesh, prej nga ne, por varet edhe nga situata në vendet e regionit që do t'jetë. E mendoj që diku përveçërisht të njëjtë, dhe nëse vjen duke u lehtësu, do të thotë jemi në muajin prill dhe maj, do të thotë ne
mund futemi direkt në shpicin ose në të vrullin në zonë turistik në Korrekë dhe Ngushtë. Në këtë kuadër edhe organizata shtetërore për menaxhimin e bregdetit të Malit të Zi paralajmëroi lehtësira për pronarët e plazheve dhe të objekteve bregdetare. E kemi përcaktuar që shtyhen obligimet e gjithë qiramarzëve të mirave detare për plazhe, objekte të përkohshme e të ndryshme në bregdet Malit Zi për 19 ditë. Të fillu prej 1 prillit. Domethënë deri në fund të qershorit, ata që veç që kanë pas marrë në obligimet me kontrata s'kanë pas nevojë mi kry. Edhe në bregdetin e Ulqinit po mendohet për qasje të ndryshme në ruajtjen e distancës mes pushuesve. Kemi bërë disa propozime provizore, të cilat parashohin largimin e çadrës sina prej terrasit për 4 metër. Gjithsesi, në këtë mes do të jetë me rëndësi mendimi i profesionistëve të mjekësisë, edhe ne në konsultime me ata do t'i bijmë planet që tesh veç janë punuar si drafte. Jo vetëm për pjesë e plazheve ku ka mobiliar, por edhe për pjesë e plazheve ku nuk ka mobiliar, edhe aty do të parashofim rregulla se si duhet të shfrytëzohen ato plazhe. Përparësia jonë është se ne kemi edhe hapësirën e madhe, do të thotë kur flas hapësirën për plazhin e madh që mund të ruajmë distancën, mund të jemi ndoshta vetëm komunë, që kemi hapësirë për distancë, për numër të madh të mysafirëve, edhe për të respektuar distancën pikërisht për këtë smundje. Komuna e Ulqinit është ndër vendet me resurse të veçanta turistike e cila fal tyre edhe mbijeton ekonomikisht. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Alisalej. Drejtuesi i programit botëror të ushqimit thotë se ndërsa bota po lufton pandeminë e koronavirusit, ajo është po ashtu në prag të një krize urie. Zyrtari i lartë i OKB-s u takua ditët e fundit me sekretarin e shtetit Mike Pompeo për të diskutuar mënyrat për të shmangur krizën humanitare, më e rënda që nga lufta e dytë botërore. Konfliktet e armatosura dhe varfëria po detrojnë miliona njerëz në mbar botën që të ngrysin çdo natë të rritur. Analiza e programit botëror të ushqimit tregon se për shkak të koronavirusit, edhe 130 milion njerëz të tjerë mund të jenë në prag të rrisë deri nga fundi i këtij viti, duke çuar numrin total në 265 milion njerëz. Organizatat humanitare, siç është grupi krishterë World Relief, po ashtu kanë ngritur alarmin. Organizata thotë se ka gjasa që fokusi të zhvendoset nga përpjekjet kundër koronavirusit tek shqetësimet për urinë. Kur mendojmë vetëm disa hapa përpara, ndikimi i mundshëm tek ekonomia dhe siguria ushqimore mund të jetë shkatrues për pjesën ndërmose të botës, kryesisht për Afrikën nënsahariane, Afrikën lindore dhe jugore, pikërisht aty ku faktorët ekonomik do të jenë domethënës, duke ndikuar tek pasiguria ushqimore, veçanërisht në zonat urbane. Organizata World Relief po bën thirrje Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të tjera për veprime vendimtare. Së bashku me agjencitë të tjera të zhvillimit ndërkombëtar, po i bëm thirrje qeverisë amerikane që të akordojë $12 miliardë të tjera për ndihmën ekonomike ndërkombëtare për krizën. Nëse bota nuk vepron, thonë ekspertët e ndihmave, më shumë se 30 vende mund të përballen në urinë, ndërsa bien remitancat nga jashtë dhe të ardhurat nga turizmi. Këtu i përfundojmë ditarin për sot, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditari mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.